një ndryshim shumë të rëndësishëm në mjedisin politik në lidhje me Kosovën, që nuk është se po gjen një hapësirë në mjedisin shqiptar. Por në atë të Beogradit ka ditë që media, diskutimet dhe debatet ka vetëm një gozhd fikse që godasin vazhdimisht e papushim, Gjermania. Në Beograd të gjitha mediat nacionaliste dhe tabloidët e shohin Berlinin dhe kancelarin Olaf Scholz si një djallë. E nuk është e vonditë kur si Stefan Bardhin e shkret në filmin Mësenjtoria, edhe Olafin ta mallkoi sinodi i shenjtë i kishës ortodokse serbe, që më shumë se Jezusin e Marian mendjen e kanë te Deçani dhe Prizreni. Por çfarë ka ndodhur realisht? Sipas mediave serbe, kancelari gjerman Olaf Scholz, që sipas tyre e ka bërë probatin Albin Kurtin, i ka thënë që ta aplikoi për antarësim në Bashkimin Evropian. Pas kësaj, si Aleksandr Vučić ashtu edhe ministri i jashtëm Dačić janë xhindosur e po provojnë letra pafund pse Kosovës nuk i takon sipas tyre jo më të jetë antare e BE-s, po as të bëj aplikim. E Dačić natyrisht nuk e fshej natin me Francën dhe Gjermaninë, të cilat sipas tij e kanë marrë në sqetull Albin Kurtin. Por kërkon të hiqet si zoti e të bind 5 vendet skeptike që ta pengojnë këtë realitet. Dhe mediat serbe kanë një kakofoni materialesh për të treguar se Kosova nuk e meriton të aplikojnë në BE, sepse sipas tyre nuk është shtet de jure në OKB. Po si ka mundësi që këtë shtet e njohin Gjermania, Franca, Italia, Austria, vendet skandinave, Polonia, Hungaria, me një fjalë pjesa më e rëndësishme e Bashkimit Evropian, e gjithë ky inat fshen atë vërtet frustracionin që Serbia ka me Gjermaninë, sepse dihet marrëdhënia e ngushtë e Vučićit me Angela Merkelin. Por siç ndodh me ileqaret ballkanik, Gjermaninë ata e kujtojnë Leshko. Gjermania i dha Aleksandr Vučićit një satisfaksion, që në fakt përshtatej me interesat e Berlinit, dërgimi në Hag të elitës së vjetër të politikës së Kosovës, dhe këtë nuk ka asnjë dyshim se e bëri Gjermania dhe Angela Merkel. E këtë ja kishte kërkuar zyrtarisht Beogradi me kërkesën, strategjinë e gjithë misionin për të vënë para drejtësisë UÇK-n, një mision mjaft i rëndë për Kosovën dhe shqiptarët. Po çdo Vučić pas kësaj, këtu presidenti serb e di që është zënë Grack, pasi ai shpresonte se burgosja e krerëve të Kosovës, përkatësisht UÇK, do ta destabilizonte vendin, gjë që nuk ndodhi. Pasi ai e di Kosovën si Serbia, e cila sipas mendimit të tij po ta njeh Kosovën do destabilizohet. Kur në fakt është e kundërta, në Beograd është një opinion i tërë që kërkon një ndryshim epokal të mentalitetit dhe jo ngjitjen pas miteve të vjetra. E këtu e reja është se sinjalet e ndryshimit po jep më shpejt ajo që nuk mendohej, kisha ortodokse serbe, sesa elita e Beogradit. Jo më kot zyrtari i lartë i SBA-ve Gabriel Escobar e nisi misionin e tij pikërisht në Deçan, në manastiret serbe, e kreu i kishës serbe, paktin e parë të rëndësishëm e firmosi me një shqiptar si Dritan Abazović. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.